E cila në cilën kanë shërbyer gjithë njerëzit pa dallime, kanë ardhur nga gjithë Shqipëria dhe i shërbejmë vaktet e drekës të darkës, ushqime të nxehta, 270 vite të dëmtuara, dhe kanë dalë pa banuar në zonën e Brishit. U përfshihen disa fshatra, të fshati i Murçinës, i Bilaj, Mazhe e Madhe, Mazhe e Vogël, Buqi, janë edhe fshata të tjerë siç është Budulla, Ura Gjonës, edhe Tarina dhe Malkuçi. Pra janë gjithsej 8-9 çadra që përbëjnë komunën e Buqit. Kemi 270 çadra, njerëzit jetojnë në çadra dhe ne menduam si vullnetar të ardhur nga gjithë Shqipëria që të hapnim këtë qendër dhe të shërbenim aq sa ne kemi mundësi. Kjo magazin që shikoni këtu i ka të gjitha, është zbrazur rreth 40 herë dhe është mbushur sërish 40 herë sepse kemi 41 ditë që punojmë sot. Aty shërbehet dreka dhe darka dhe ne bëjmë gati në përbasketa dhe i shpërndajmë në përshpia. Ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe disa pako ushqimore, batanie, veshje për burra, gra dhe fëmijë që janë ato thasur atje. Edhe këtë punë kemi bërë vazhdimisht prej 41 ditësh dhe do zoti e mbajmë sërish. Falenderoj gjithë ata shqiptarë që kanë kontribuar me ndihmë. Dikush ka pasur dy batanie, ka dhënë një prej tyre, dikush ka pasur ushqime dhe i ka sjell këtu dhe ne jemi munduar t'i shpërndajmë, majsa kemi pasur mundësi për t'i prekur gjithë familjet. Edhe do ju falenderoj edhe juve për këtë gest human që keni bërë. Unë e di që nuk është i pari kjo që po bëni. Keni bërë edhe bamirësi të tjera dhe keni shpërbyer solidaritetin tuaj dhe në emër të qendrës do doja t'i falenderoj edhe për vizitën që na bëtë këtu sot, sepse për ne është një shtetin shumë e madhe morale, gjithë këto figura që jeni ambasadorët më të mirë të Shqipërisë në përvime, për ne është një herë shumë e madhe. Ju falenderoj shumë. Atë që ka për detyrë çdo shqiptar për të qenë pranë familjeve në nevojë, besoj se edhe ne kemi për detyrë. Mirë është më njerë që të bëhet edhe largë dritave dhe kamerave, se atë ndim që dikush mund të sjelli të këta njerë të cilët ka nevoj, nuk e bëjmë për të treguar se ndimuam, për bëjmë sepse duhet të gjendemi pranë njëri tjetër në këto momente të vështira. Dhe më merë mundje që më së miri të gjithë të futbolistë të cilët janë pjesë e historisë të futbolit të kombëtarës Shqipërisë. Më së miri e kanë bërë dhe kanë qenë të gatshëm të kthirja e kësaj ndeshje. Dhe është për të kërruar edhe kombëtarja veteranëve të Italisë, Turqisë, edhe të Greqisë që janë pjesë e kësaj kauze. Në mëmëndja se nuk ja vlen të thuash asnjë gjë tjetër, përveç se në momente të vështira është sa më tregon më shumë vlera se sa duhet jemi pranë njëri tjetrit. Faleminderit.